Po, është e vërtetë se mos falja është gabim dhe është mëkat, për të cilin ai ka dhënë llogaritë të Allahut. Dhe nga dhimbja dhe dashuria që kemi për të, nga dhimbja për të dhe dashuria që kemi për të, ne i flasim secilit o njeri. O njeri jeta është e shkurtë. Sa që jetosh, pa marr parasysh sa parë do të kesh. Në fund me një çefin do të mshtillesh. Në fund me një vorr për 2 metrave me 1 metër do të futesh. Aty as pasuria jote nuk vjen, as familja jote nuk vjen, as gjë nga kjo botë nuk vjen. Aty vjen namazi yt. Aty vjen agjërimi yt. Aty vjen sadakaja jote. Aty vijnë punët e tua të mira që ke bërë. Andaj na thrasim namaz. Andaj ne pse dojmë tu i ty, edhe pse ta kemi gajle, edhe pse na dhimbesh, ne të folim për namazin, të folim për adhurimin ndaj Allahut, e të folim kundër harameve. Jo pse na të kemi inati ty. As se dojna me të nënshmu ty. As se dojna me të regu se na matë mirë se ti. Jo, vallah. Asesi, se vetëm Allah e di kush është më i miri taj. Ama janë do rregulla, janë do mësime që i ka treguar Allahu dhe gjithë në Kur'an, dhe i ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij, dhe pa i bëto vepra, ne nuk kena mundësi mi thon dikujt i mirë. Edhe pse thënë përsëri na nuk kemi gjykatës, gjykimi përfundimtar ka Allahu dhe gjithë, po janë disa shenja që duhet i ndjekim na nëse dëshirojmë të jemi banorë të xhenetit. Dhe nëse nuk i ndjekim ato shenja, deshtem apo nuk deshtem, nuk kena me mujt me arrit deri te porta e xhenetit.